Tregon një ngjarje të çuditshme, që tregon një hoç, thotë ka shku një njeri që e njoh, thotë ka trokit derën dhe ka dalë fëmia. Ka thonë, kush është filoni? Ka kthy në shtëpi, ka thonë, o bab filoni, thotë thuj babas që baba nuk ka të shtëpia. Ai shkon dhe thotë, ka thonë baba se të thëm që sa të shtëpia. Ai kthehet, u kri, mbaroi. Kuptoj që baba po rrin shok i vet. Pas një kohë tjetër vjen e trokit derën. Kur e trokot derën, thotë a ke babën aty? Thotë jo, se kam babën. Si tha si herën parë, më ka thonë baba, të të thamë që së baba të shpia. A dini pse vëllai të ndash? Se herën e parë, fëmia prej natyrës di me rrejnë. I tha, kush të tha ti mi thonë që të thash ashtu? Po tha, unë se dita, më thonë të i thuj që baba, më ka thonë, unë i thash ashtu. Unë e përvesh mora, kopje pas. Kur gjo tjetër? Tha, jo, kur të thot dikush edhe nësë janë shpi, thuj së baba këtu. Dhe më sa më rrejnë. Edhe kam su fëmien me rrejnë. A dhe ne nuk ka nevojt, na imësojnë fëmin tonë me rejnët, mu vesh me maska, me një prillin, e me na u akubetën, a kur t'jen fëmija shkon luën, apo shkon në dikon, vjen e rejnë babën, e rejnë nonën, dhe t'jam kon shkollë, në realitet a hiq nuk shkon në shkollë. Të në njësër e rejnë mësusin dhe mësusin dhe t'jam kon një smund, për qatë si kam bote tirat, se ti e pasoj që e ke mësu e fëmijen, në zonësin tante me rejnët, për ketë kërkoj për gjdo mësusit, apo çdo vëlla që është përgjec, që ta përcjellin këto, që mës pak të fëmijë më thonë nuk ka nevoj me një prill, me liftirën, në vesh maska, më bo kubet, s'ka se kjo nuk o festa jonë dhe nuk banë ne që të mësof në më rejnë.